I ngritur mbi Rënoja, Durrësi mbetet një atraksion turistik në çdo stin të vitit. Por për vendasit, banorët që ndër vite kanë jetuar këtu, ka një tjetër realitet. Për Adrianet, ata shprehen se mungon gjelbrimi dhe në vend të tij ka lulzuar betoni. Ka më shumë gjelbrim apo më pak? Për gjelbrimin, gjelbrimi është paksuar, fat keq. Që do të thotë? Që do të thotë që s'ka. Është dobët. Sidomos po të kapi shto rrugët nga Curila, domethënë nga Aragosta deri në Curila, njëri krahu me pemë, ka hije kurse krahu tjetër nuk kalon ditë se ka diell shumë, ka temperaturë. Etj, etj. Pra do duhet të kishte më shumë gjelbrim. Patjetër, gjelbrimi është mushkëria e qytetit. Ku ka gjelbrim? Ku është? Ku është gjelbrimi? Nuk ka. Vetëm kjo. Ti shikon këtu. Po patjetër, siç ka qenë shumë mirë se kishte shumë gjelbrim. Tash është beton. Vitet e fundit në Durrës janë rritur ndjeshëm ndërtime, duke bërë që zonat e gjelbëruara në qytet të shkojnë drejt kurjes dhe duke shkaktuar pakënaqësi të banorët, të cilët ruajnë në kujtimet e tyre një tjetër realitet, që mund t'ia tregojnë nipërve dhe mbesave të tyre si një prallë. Na ishte një herë një qytet.